Horoskopi mujor, muaj korik, 2024 Ju njohi me parashikimin astrologik të ujeve për 12. zodiakale në horoskopin mujor Për mos të mbëras një zhvillim astrologik por dhe kuriozitetet, abononi në Publi Alp duke bërë subscribe Shenja e par zodiakale, dashi E nisë me karierën Ambicje dhe përpjekje të uaja nuk do të arrin të kalojnë apo dhe anashkalojnë, ose ka përsin për njësat. Gjatë muajt korik, planet profesionale janë në pritje dhe e shmirë që të përfitoni nga pushimet e këti muaj. Qëndroni të kujdes shumë dhe informacionit që juve dhe kontrollojni për paraset veprone, sepse thelbi mund të humbasin e përkëthim dhe mund të dukeni të pa informuar ose joji me edukatë. Në kraut tjetër, përfundoni dhe tyra të ratë rutin dhe duhet të shmangni udhëtimet zyrtare për në e qfar kontrate. Gjithashtu duhet të rueni nga keshkuptimet të planin e bisnesit të cilat mund të përshkaldzoan deri në datën 20 korik. Në sfera në shëndetit, jeni në humor të mirë dhe keni shumë energji për të investuar në mësimet e rritjes personale por dhe profesionale në lidhën e zhvillimit dhe besimin, hejshendor nga kontrole. Bëni diskutime konstruktive me të dashurit për të zidhur, mos marveshet. Dashuria. Deshët e lirë do të shiojnë komunikimin dhe flirtin, veçanërisht me Luani dhe Demin, të cilët do të kenë mundësi të rinjallin botën e tyre emocionale dhe të rivendosin besimin e dashëri. Gjërat janë shvilluar dhe në zehur shën nga fillimi muajt dhe në dhjetë ditët e fundit ku do të t'jenë me mësime shumë të rëndësishme. Një personi veçan do t'ju nëzis të rivlerësoni pasojat e besimeve tuaja, qështit e partneritetit dhe atmosferën e turbul dhe të pashëndrushme. Mund të kejnë mundësin të rishikoni modelet e sëshkuarës, gjithë ka për të siguruar një takim me një dashuri të vjetër. Demje Karjera Kini kujdes me njëje të reja të bisnesit, sepse vështirë se mund të vlerësojnë duke bërë kontakte të dobishma. Ju jeni shumë të aftë të punoni vetëm duke përparuar e kështu që para si gjithash duhet të bëni një marveshje me vetën se ku dëshëroni të qojnë planet të uaja dhe si dëshëroni që të bëni ndryshimet e nevojshme për të arritur atje. Në punën e kipore, gjestet empatike zidin kesh kuptimet, të regoni mirë kuptim dhe njerëzi do t'ju hapen, ndërsa për të hequr dëshimet e tyre dhe për t'i inkurajuar ata ati e nësa më shumë produktiv, thjesht duhet të dëgjoni me kujdes. Shëndeti, është koha për të kryuar kujtimet të bukura, dokumentoni gjithë dëjnë gjarin të cilën ju mund të merë një piesë, kënashu në aktiv që do tjetë shumë i se yoga, meditimi dhe praktikat relaxuese. Dashuria Në mardënjit me partnerin do të keni konfrontime dhe të zbuloni pika tuaja të verbra, për shëmbull, sa e keni patur mirëshënje me partnerin tuaj dhe si keni vlerësuar me aftu e shëmë, cilësi si të kontributin e ti në mardënjit tuaj, mund të jetë e vështirë për ju që të pranoni se nuk keni patur të drejtë, por në veprime tuaja mund të shprekni dhe të pranoni një rrit më të mira dhe efektive. Partneri do të kuptoj atë që ju pëjthoni dhe ka për të vlerësuar për tuaj. Nëse jeni bejqarë dhe mendoni se si të gjeni më në fundi kë, rishikoni ga tuaj për një lidhje, do shte ju mungon vullneti për të pranuar për gjejësin që do të vi me një mërdënje seriose. Binja këtë Karjera Ambicia profesionale të shtyndet të tërhejsh thjesht që të digjesh, ju mund të ankojni se nuk e një dashur kur të jeni kash i pasionuar, por nuk mund të tërhiqeni, thjesht dhe të shtyndi për para. Në fund të fundit, të gjithë do të mbështetin dhe kjo, ju inkurajojnë dhe vlerësojnë kompetencën tuaj, qfar do të bëndaj që t'ju nga të më tepër. Kujdesoni të mos dëshpërojni dhe të përpishenit të nga delëconi pak ritmin. Të tjerve dhe ju për shtatet që t'ju bini në sy, sepse do të thot që ata mund të në ndërsa ju mund të nëzitojnë një për pjesën e tyre të punës të munges. Pa bërpyetjen për këtë, është shumë e rëndësishme që puna të kryet. Shëndetje! Nuk ka argëtim pa rrezik. Stabilizimi dhe qëndrimi juaj ndaj jetës është i prekt, por mbi të gjitha i patrembur. Edhe pse shpesh jeni marrë me turp në çështjet tuaja të, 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 të shëndetit, jeni gati tashmë të, të rrezikoni në mënyrë të drejtë për drejtë që të ndiheni sa më shumë të gjallë. Yjet në publik dhe ju këshillojnë një përcjellje të aktiviteteve në natyrë. Dashuria, gjatë kësaj periudhe, binjakët e rinj mund të gjejnë një partner nëse janë aktiv. Vetëm Sharmi nuk njofton për t'ju vënë re dhe duhet i përkushtojnë takimeve, doshta duke mësuar se jeni në qendër të vëmendjes dhe nuk është e lehtë të ndryshoni zakonin e të tërheqëse të bie në këmbët tuaja. Gjithashtu duhet të bëni disa hapa dhe të filloni të bëni takime potencialisht argëtuese dhe emocionuese. Dalja nga bota juaj e brendshme dhe bashkimi me botën e jashtme mund të jetë pengesa dhe sfida më e madhe nëse e kapërceni. do të shumë të lumëtur me veten. Gafordja fordja Kariera Qelë si sukcesi tuaj gjatë korikut është aftësia për të vendosur kufi dhe për të zbatuar fjallon më gjikë jo në mënyrë të sildshme dhe diplomatike. Plutoni po ju ndimon të përballeni me ambicien, pesimizmi dhe zhgënjimin, ndërsa shfaqe ju a i qartë e respektit për veden, ju sila atmirimin e kolegve tuaj dhe respektin e prorve. Ju jetë mështesin suksesin profesional dhe inkurajojnë aftësit tuaj ja atë të, të mënduarit dhe arsuetimit të ndonë se ditot më të mira për të luajtur, aty në botën profesionale do të vim pas datës 15 korik. E nëse jeni të pavarur në bisnes nuk as një penges për suksesin tuaj, por vetëm do të alini pasdore në qështjet financiare. Shëndeti, zërri juaj i brëndësëm dhe tjetë duke u përshpëritur se mund të bëni për gjërat të cilat mund të hish një dorë, por kini kujdes të përtërimin e rezervave të cilat janë të të shmuarat e energjisë tuaj dhe duhet i ruani me kujdes. Bushin një ato rezervat e energjisë me kujdes, me rituale, tretime bukurie dhe hobi kreativ. Dashuria Mund të ndjeni lodhje dhe distancë në marrëdhëniet me partnerin dhe ndoshta jeni lodhur duke u përpjekur të afrohni më shumë me të. Të merrni mend nga ndjenjat e tij dhe të plotësoni dëshirat e tij. Derisa ai do të pranojë përpjekjet tuaja, sikur kjo të jetë gjithçka që ai pret nga ju. Në vend që nuk të meritoni sjelljen si e tij me shumë grotësi, vëmendje dhe respekt, bëjt fjalë për merita dhe për pasigurinë e nevojshme. Nëse jeni beqarë, rreth datës 20 korik, mund tjeni duke ftuar veten tuaj papritur në një festë e cila do të jetë me çmimin kryesor në shortin e dashurisë. Ju fantazoni me butësi, me romantë, si dhe jeni të uritur për vëmëndje dhe aftësi, dridhe një brënda dhe dërgoni sinjale të fëqishme rëthjush. Dikush do t'ju dëjgjoj, do t'ju njo dhe do t'ju shikoj posh si përfaqin si do t'ofroj atë që a i vet ka nevoj. Luani, Kariera ju do të zhjithi një gjdo sfit bisnesi në një mënyrë të vërtet të fokusuar, precize dhe elegante. Në sinin në një pozicion drejtues, mund të konsiderojnë si një person të rezikshëm që është mirë që t'a keni në kra, të zhjithi një bashkëmëtore të me kujdes dhe mund të përfundoni duke zhjithur një partner të vjetër bisnesi, me të cilin keni punuar dhe më parë, në vënd të dikuj që nuk i njëkni. Qelëci i si suksesit të uaj është përgjë i cili mund të jetë i qetë dhe stresues në këtë muaj kohësisht. Shëndetje, nëse terapia e blerjeve është mënyra e preferuar për tu çlodhur, shkoni në gjuhëti për dyqane. Atëherë do të jetë një çështje veshjesh e cila do t'ju relaksoj me sendet më të bukura për të cilat mund të përmirësoni disponimin tuaj. Dashuria në marrëdhjetë me partnerin do të ketë ndryshime që do të jenë të planifikuara, por dhe me disa të paplanifikuara. Marrëdhjetë stabilizuar dhe, dhe familis, të qëndruara do të jenë në përmartesa dhe vizitimit e familjes, të cilat do të vinë shumë shpejt dhe ndoshta më shpejt se si kishit menduar. Jeta juaj e dashurisë si e përshpejtim të gjitha aspekteve të tjera të jetës dhe do të sillni një aktivitet të planifikim Gjecila do të ndjek në të gjithi detuaja fantastike, pa shumë ankesa që është e mundur. Luanët e lirë do të gjenë një azë në brendin e tyre të shkretë të tjeres. Në gjysmë në dy të korikut, ju do të premtoj një jetë reja. Gjergjeresha, kariera Ju vazhdoni në rrugën e planifikuar dhe ndërmerrni të gjitha hapat e nevojshëm për avancimin profesional të merituar duke treguar aftësi diplomatike dhe komunikim. Falë energjisë së mirë të stabilitetit mendor, mund të ftoni më shumë veten tuaj në pikat e punës të merituar dhe të përparimit me të cilin keni punuar prej kohësh, ndërsa Merkuri do të jetë në anën tuaj dhe ka për të ndihmuar të ruani strukturën dhe të dilni nga konkurenca. Tregoni sa më shumë iniciativë nëse keni të bindur veten tuaj me idetë tuaja fitimprurse dhe mos merrni shumë impulsivitet. Shëndeti Pushimi do të kënaj shtrupi dhe shpirtin tuaj, një ndryshimi i pejsajit do të aktivizoj hormonet e dashuris dhe do tjetë një qështë që shumë të mirë të shëndetit me ndorë. Pushimi do tjetë i nevojshëm. Dashuria Në mardënjet me partnerin e egzisto një fazë ndarjes që o fizike por dhe emocionale dhe o jo mund të ndini të vetë muar dhe të vini një rejtë qiftet e tjera të cilat dujo duken si kur të gjithë kanë mardënjë më të mira se jo. Në veç anti mund të vëreni se si të, të tjera të nga partnerët të tyre dhe dëshërojnë të apërjetojnë ata. Nuk ju qëndo mozëshmërish drejt filtrimit apo dhe eksperiencës për të pastruar aventurat të tuaja por drejt një flirti i cili mund t'jetë në drejtimin e gabuar. Së so fundi mund të themi se mund të ndjeni siguri në paradis në momenti kur të shikoni që të keni objektivat realizuara në sferën të tuaj sentimentale. Peshorja, karjera, nësë jeni në një pozicion të rritues, do tjetë mirë që të keni kontrata financiare ose të punës me qështjet dhe rethanat të cilat mund t'i vini në provë me parimet të Nëse nuk arini të përmbush një prishmërit të profesionale, mos i gjykoni vetën që ndroni të qetë dhe të mbledhur. Koriku mund tjetë një periud dhe ngarkuar në gjithë fush profesionale, nda i vlerësoni pikërisht pika tuaja të forta dhe mundës të cilat duhet i shmangni me mbikërkesat dhe humorin e mirë. Shëndetje! Ndo shta nuk jeni veç të motivuar për të televizor ose jeni plotësisht jo aktiv sepse keni të vështirë vetëm të televizni. Për ju vetë e dini se saja vlen të bëni përpjekje për të ka përcyrë inërësin tuaj dhe për të televizor sepse kjo në njerë do ju bëjqë të ndjeni shumë mirë dëshuria. Në mardojet me partnerin mund të ndjen një stangim, por dhe të montoni situatet të cektuara. Ju e do një shtëpin dhe paqen e brëndshme, por përdor një fund për udhëtime dhe për gjerët kulturore të cilat mund të një gjisin më shumë e njëri tjetrin. Një jetë aktive shëqërore nga zjerimi i njojeve do tjetë një gjeshë shumë e mirë. Akrepi, karjera. Qëndroni të mëndshor, por nuk duhet të shprejni për mëndshorin që keni. Presni një komot për shtachme e cila mund tjetë për të treguar reguar ide të tuaja dhe për të shprejru kundrë shtime tuaja, dërkoj që duhet të sigurojni që keni njërez në favorin dhe anën tuaj. Jeni të pavarur në gjithë punë të botën profesionale, por në përgjithësi suksesi varë gjithë mund nga puna në grup dhe jafroni me antarët e tjerët e ekipit, me të cilët keni komunikimin më të mirë. Shëndetje! Në sferën e shëndetit, akrepat mund të kenë probleme shëndetësore që lidhen me stresin e periudhën e kaluar, pikërisht kur vendosen të pushojnë. Thjesht do të thotë që keni nevojë dy herë më shumë për relaksim dhe pushim, nga sa keni menduar dhe patjetër të vlerësoni dhe të zbatoni këtë kërkesë të trupit tuaj. Dashuria. Akrepat e lirë do të dalin nga kalaja e tyre, dashuria jetës, e cila nuk do të shfaqet para derës tuaj si në filma, e ndërsa duhet me ndoni se gjithë gjithë që është e pa mundur, duhet përpishit të vlerësohet me probabilitetin që i gjithë të ndodhë, ko a kalon dhe njerëzit do të arktohen, e disa zemra fyën. Mos e përçmoni dramën, për bashkoni, si pjesë marës të cilë do të bëni të për të zhvilluar skenarin të uajtë romancës. Shqyqetari Karjera, mund të mosinit të kënaqo me finansa tuaja apo dhe me prajmet të cilat po prisnit nga krau tjetër, do tjeni në qështjet e favorizueshme të pak në eshurat të punës tuaj. Në disni mund jenë tuaj të thjeshtuar me gjirat të cilat mund të kini vënë e energjin në qështjet e shpërblimit. Nëse jeni të angazhuar në punët kreative e kryuës të përgjet muajt korik, mund tjeni duke bërë një ndryshim shumë të madhe, do të bërë një të njohë në fushën tuaj profesionalit të punës. Në sferën e shëndetit, Jeni aktiv dhe do të shpërtheni nga dëshira për të drejtuar të gjithë energjin të uaj diku dhe në gjithë të kohë do tjeni duke grisur dhe të urdini angazhimin dhe që mund të kërkoni për të bërë një shëshëri e cilë mund tjetë me nga si në bicikletës, palestrë apo dhe e si në pjullë dhe askus nuk do tjetë në dispozicion. Përvoni të bëni notë së pari dhe të keni mirë dhe shtullën kurizore. të Dashuria Do mardëgjën me partnerin, egziston një dinamikë që u këna ishte dyve. Mjaft aktivitetet të ndryshme të përbashkëta, mund të jenë mjaft një gjarë interesante i ashtë zonës të reatis dhe konfortit. Pavarësisht nëse jeni bashkë ose se cili ka aktivitetet e veta, ju ndjeni harmoni dhe është pikërish loj modeli të mardëgjës që për shtatet mësë mirit të dyve me kalimin e kohës që jeni të vetë të dishëm. Britsjapi, Karjera Profesionalisht, jeni shumë dhe i angazhuar dhe e keni më një vetëm të këpuna, por mund tini shumë i zënë dhe e keni një dëshirë tashmë për pushim, dhe i gjërat nuk nga dalëson e vetë jo, për duhet që të merë një vendim që të tërhiqeni nëse do një të pushoni. Ju mund të keni vendosjen e lehtë për qështje të largimin nga puna, nga makina e nëzet, dhe pjesmarja juaj e nevojshme do tjetë të këtë tjeret që nuk duan të dalim pa jo. Shëndetje, angazhoni në aktivitetin e preferuar duke gërmuar në përdolapin të uaj dhe duke dhe hedhur posë gjithë shkaj që nuk keni vendosur verën e kaluar. Bëni të lumë të rantarët e familjes dhe nishtë duke dhuruar gjëra të uajat të vjetra. Planifikoni pushimet të uajat duke filluar me pesirët, pandoflat dhe përzëgji që keni majgjinuar për të shtrir në plash. Dësuria Në mardhënjët me partnerin, zakonet e përbashkëta do t'ju kënajshin, do t'i gjeni rati me të e i diturat partnerit tuaj. Do t'i merë një pjesë në diskutime me gjusëmë në zemrës tuaj, përsa koj që nuk dilin nga modeli si pas të cilit, reagohet dhe i shkaktarve të thektuar. Por të teritorit për njohër mund t'i gjeni gjithashtu veten e të mduar, do s'ta më shumë se kur më parë. Për kundra zi për shëndronin e energjin tuaj në gjuajtjën e përmbajtjes e emocioneve. Ujori, karjera. Duhet e jeni më fleksibër për të shmangur kimi të ikimin një të shëndetëshëm të mjedisit profesional dhe dështimin. Qëndroni të durueshëm dhe praktik në komunikimi dhe mos vërproni si kur jeni u gjithmon të drejt dhe duhet të pranoni dhe sugjerime dhe këshillat e kolegve, por dhe të korrigjoni si tuaj. Nëse keni sukses, mund të presi një rritje të të ardurave. Ka përsimin e vëshërësive që shkon paralelish me transformimin personal për të cilin keni shumë ko që keni nevoj. Shëndetje, je për një vetë skujdesin që u nevojitet për të shkuar në një masaj, parokeri, manikyr, pedikyr, relaksimin e një banjo aromatike, kryonin një atmosferë kënajsi dhe relaksi pas gjithë do ditë të puna. Dëshuria Kënaesia për një partneritet vjen me një shpresë. Është bukur të jesh me dikë, antinat e të cilit do të jetë ndihmës për të tjerët, që nuk do të imponoj asgjë që e kupton nevojën tënde për pavarësi. Nga kjo stres mirkuptimi mund të rezultojë një pushim ëndrës së bashku, ku do dëshironi të qëndroni deri në fund të verës. Por realiteti sjell sfidat, ndaj në fund korrigu do të gjendeni në një konflikt serioz. Peshit karriera. Ndo njerë ju do të përbondi kompetencen për të vërre dhe për të marë serozisht një disën e bisneset. Mosu përmbani dhe përnon një ndimu në kolegve tuaj dhe për agjist një idet tuaja, ju keni qënë që të mund gatshëm për të parë se që ju nevojitet për të shoni sukses shumë në gjithë të bisnes, i cilë në fakt ka për të takuar dhe vetëm do të përdorni njëtet me të cilat jene të pajisur. Gjdove prim që do të filoni të keni me guzim do të shpërblajat. Shëndetje Të prezentoheni në mënyrë autentike për të tjerëve është ndër gjërat e detyrave kryesore zhvillimore të peshqit, të cilët do të kenë shumë mundësi për të punuar për gjatë muajit korik në të gjitha aspektet e jetës. Forconi shpirtin e meditimit, trupin përmes lëvizjes dhe të qëndrimit në natyrë. Dashuria Në marrëdhëniet me partnerin për gjatë muajit korrik mund me dhe jini të paraqiteni me pyetje dhe krahasime. Jeni të shqetësuar për gjithçka që partneri juaj ndjen vërtet për ju, por ai meriton ju atë që nevojitet të ta jeni të vetë mjaftueshëm për të përkushtuar ai sa duhet. Pyetjet qarkullojnë dhe rrotullohen dhe fotografia nuk bëhet më e qartë ndërsa partneri sheh veten sikur nuk është i lumtur për anësh i idenë më të vogël se si çfarë duhet të bëj për kohës që dua realizuar një çështje e tillë. Në të rëmbeni me veten, atëherë duhet të tregoni të guximshëm për të treguar dashurinë tuaj ndaj partnerit. right